Shtëpia këtë dëshpëruar është një komedi romantike mbi burrin modern që ka bërë bashk Artan Imamin, Indrit Çobanin dhe Gentian Zenelajn. Vepra është vënë në skenë vitin 2011 në Paris dhe vazhdon jetën e saj edhe sot, mbi 1400 shfaqe dhe mbi 475.000 spektatorë. Janë shifra që tregojnë se sa e suksesshme është ajo. Cila është historia? Pasi merr një letër ndarje nga e dashura e tij Sofi, Jerome, Artan Imami, thret dy miqtë e tij, Alex, Gentian Zenelaj dhe Stefan, Indrit Çobani, për ta ndihmuar të gjejë një mënyrë për të rifituar Sofin. Qëndërthurje midis stand-upit dhe një komedie klasike është ajo që e bën ndryshe nga gjërat e tjera. Këtu njerëzit qeshin nga minuta e parë deri në minutën e fundit. E veçanta e kësaj shfaqjeje është që ajo ka tavan qiellin. Shfaqja vendoset çdo mbrëmje në sheshin brapa teatrit të kukullave dhe hyrja është e lirë. Që në momentin e pandemisë ne po kërkonim ndonjë shesh të hapur, meqense ne i plotësonte mundësinë e distancimit e tjera më radh. Po jo vetëm kaq, në Tiranë dihet që mungojnë skena, sidomos për teatrin. Ka shumë teatro të tilla në botë, mes të lulishteve të natyrës, ku tavan është qielli dhe më bukur se kaq nuk mund të ketë. Vepra si strukturë është një hibrid modern midis stand-up comedy dhe komedis klasike. Një orë e 20 minuta do t'ju duken pak në këtë shfaqje që rrjedh gëzueshëm. Po, shfaqjen e shijova jashtëzakonisht shumë, sa po arrita sot me vajzën, dhe në fakt është dita e vetme që jam në Tiranë.